Në Malishevë sot është bërë përurimi dhe fillimi i punës në objektin e ri të urgjencës në Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Malishevë. Në ceremoninë e përurimit të objektit morën pjesë ministri shëndetësisë Armend Zemaj, ministri për tregti dhe industri Vesel Krasniqi, kryetari Komunës Hajdin Berisha e aktorë tjerë të pranishëm. Nënkryetari Komunës Hajdin Berisha tha se një objekt i tillë i ka munguar infrastrukturës së qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe ka qenë i nevojshëm që nga viti 2014. Por me që jemi sot për një lajm të mirë, për një hap të mirë, për një promovim të një objekti që i ka munguar infrastrukturës së qendrës kryesore të mjekësisë familjare, dhe ndije vetën jashtëzakonisht e lumtur që sot kjo mungesë ka mëshme po plotësohet. Është pothuajse ka qenë preokupim që prej 2014 e këtej që kjo të finalizohet, duke urur që gjithmonë që të ketë shumë më pak punë këtu, por megjithatë kur të ketë punë, të ketë kushte edhe të ketë hapësirë të nevojshme. Kurse ministri Zemaj tha se ky objekt do t'ju shërbejë në mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Gjithashtu, ai theksoi se respektimi i masave në këtë kohë të pandemisë nënkupton lehtësim të aspekteve jetësore, e që këtë Malisheva është duke e bërë. Besoj që ky objekt do të shërbejë në të mirë të mbrojtjes së shëndetit dhe rujtjes së shëndetit të qytetarëve të Malisheves. Dhe njëherë lutemi për të gjitha ata të cilët përkalojnë, ose të thëmë në mirë, janë të infektuar nga COVID-19, Malisheva me numërin më të ulët të infekcionit, jo vetëm që përmundësën zhvillimin e jetës, kushtet dhe kufizimet të cilat i kemi si rekomandimet të profesionistëve nga Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, por kolejën edhe zhvillimin e jetës normalit duke i lehtësu edhe aspektin social, ekonomik, mental, zhvillimit të mesimit e pjesë tjera jetësore të cilat neve duhet i zhvillojmë. Dërsa ministri për tregti dhe industri, Vesel Krasniqi, shpreju një falinderim të veçan për gjithë stafi mjekësor në Malishevë për angazhimin e tyre sidomos në kohë të pandemisë. Me që rast shfrytëzoj mundësin dhe rastin të ju falenderoj të gjithëve stafin mjekësor të shëndetit publik të në Malishevë, të cilët vazhdimisht kanë qenë në vijën e parë për kundër numrit të madh që ka pasë Malishevë që është ataku ndër komunat e para dhe ka qenë diçka e re dhe papritur për neve, mirë po për kundër kësaj, stafin mjekësor me teknik të gjithë së bashku ja kanë dalë në mënyrën më të mirë të mundshme që t'i dalin në ndihmë të gjithë qytetarëve, qoftë vizita këtu që janë bërë, qoftë edhe në teren. Unë uroj që sa më pak punë të ketë ky objekt dhe ju si staf mjekësor, por sigurisht është një mundësi më mirë sepse këtu do të ofrohen kushte më të mira për t'i ofruar në ndihmë, për t'i dalë në ndihmë qytetarëve apo të sëmurëve të cilët do ta vizitojnë këtë objekt, këtë qendër emergjente. Dhe besoj që me mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë, të gjitha ato mungesat, duke filluar prej stafit, të cilën e mbriti edhe drejtorin takimin që patëm te nënkryetari, po ashtu edhe pajisjet e tjera në të cilët ka mungesë ky institucion shëndetësor në komunën e Malishevës, sigurisht me të ardhmen ne do ta kompletojmë dhe do të ofrojmë mundësi dhe kushte më të mira për gjithë stafin. Të rëndësishëm këtë projekt e cilësoi edhe drejtori i drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenie sociale në Malishevë, Liridon Hoti, i cili ndër të tjera tha se do të dëshironi që inaugurimin e këtij objekti ta bëni në një ceremoni më ndryshe. Pas dëshirë të gjithë që të jemi në një situat tjetër dhe shënimin e këtij inaugurimi ta bëjmë në një ceremoni më ndryshe. Kishëm ndeshë që sot janë edhe shumë aktorë të tjerë cilët e kanë marrë iniciativën dhe përkrahjen për këtë objekt. Të fillu për kryetarit komunët cëllët i deshirojmë shërem sa ma shpetë dhe të jetë në mesin tërë. Pa dasht me zgjatë për shkak pandemis dhe rëthonat cëllat gjingmi, unë shumë shkurt e falenderoj ministrin që në ka orë të jetë prezent sa në mesin tërë, e falenderoj edhe ministrin Krasniqi në kryetarin të gjithë të pranishëmit këtu. Ndërtimi i objektit urgjencës në QKMF të Malishevës është mundësuar nga buxheti komunës dhe ka kushtuar rreth 270.000 euro.